Partia Demokratike është nuk ka ndryshuar qëndrim për sa i përket të drejtave të përfaqësimit të partisë. Pra, gjyqi në gjykat do vazhdoj. Përpjekja ligjore për të njohur dhe për të regjistruar kuvendin e 18-torit dhe të fundit do vazhdoj, nuk ka kthim brapa. Domethënë, Partia Demokratike është kjo që është. Sipas nesh dhe dhem sot sipas gjykatës, paktën me regjistrimin e fundit të vitit 2021. Kështu që këtu besoj kjo është çështje juridike që do të vazhdojë. Besoj nuk ka nevojë të bëjmë një koment as pozitiv as negativ, sepse çështja juridike do vazhdojë gjykatë dhe nuk ka tërheqje nga asnjëra palë. Ne do vazhdojmë të mbrojmë pikpamjen tonë se kuvendit i 2021-shit dhe i 18-torit dhe ky i fundit janë kuvende të Partisë Demokratike. Pala tjetër mendon se është 11-torit i kuvendit Partisë Demokratike. Te vinte e dyta, që është e lidhur prapë me të parën, çështja e reformës zgjedhore. Parlamenti shqiptar nuk mund të vazhdojë të mbajë, po themi, këtë situatë ku gjykata një Partia Demokratike, zyrtare siç doni ta quani ju, ndërsa Gazmen Bardhi me Sali Berishën nuk e njohin. Po besoj jeni okay me këtë. Për momentin sa vazhdon këtu. Nuk kanë Partia Demokratike, se ata nuk kanë një subjekt. Edhe unë dakord jam. Dakord, po për konvencion, për thjesht për t'treguar që jam dakord me këtë pikë. E dini shumë mirë që kam qenë dakord gjithmonë. Se kam edhe që thon Partia Demokratike kur dalin nga Sali nga Zoti Berisha, është gabim. Nuk janë, mund të jenë shumë burra të mirë, gratë mirë, po është pa ligjor. Nuk janë, fakt edhe mbi kanë shumë isë deputetëve, kjo duhet thënë. Kjo është tjetër çështje, po nuk ka të bëjë me emërtimin Partisë Demokratike. Partia Demokratike është kjo këtu. Për sa kohë jemi në një regjim ligjor. Po të ishim në xhungël, mund të vëmë çfarë më shduam, apo mund të bëj sot i Partisë Demokratike, nuk e bëj dot. Një është Partia Demokratike. Që ta te kalojmë të. Në këtë kuptim, do të gjitha komisionet, për sa i përket edhe funksionet tjera, dhe mbi të gjitha në Komisionin Zgjedhor, që çështja më iminente, përfaqësuesi i Partisë Demokratike është zoti Ali Besi, bashkëkryetari i komisionit. Tani zonja Nikola duhet të mbajë qendrim, edhe për çështjen e kryetarit të grupit parlamentar, ose kryetaria e kuvendit e njeh gjykatën e Tiranës si institucion, ose pastaj parlamenti ka dalë mbi gjykatat. Edhe kjo histori duhet të mbaroj. Kam vështirë që e kanë unë jo nuk kanë njohur, akoma nuk ka marrë vendim. Jo më larg se mbrëm në karrikën ku jeni ju, kam patur zonë Klotilda Bushka, që është kryetare e komisionit ligjeve. Jeni dakord që është komisioni më i rëndësishëm që ka çdo parlament, që ka çdo parlament, po sidomos parlamenti i Shqipërisë. Dhe ajo e tha troç që në bazë të ligjit dhe mënyrës si funksionon parlamenti, për sa i përket komisionit të reformës së dhënë, njihen partitë politike dhe jo numrat e grupeve deputetëve. Po edhe në grupin parlamentar, pra, ajo mbrojti tezën që duhet të jetë Ali Bej. Vetëm këtu ka një problem vini, që ja bërë atë zonjës Bushka mbrëmë dhe nuk besoj që u përgjish si duhet. Numrat kanë vlerë, pra le temi fakti që zoti Bashkë sot ka 11 deputet, nëse s'ka boj, ka vlerë, pasi bashkë me numrat e majorancës e përcon temi kuotën e majorancës të cilësuar për të kaluar reformën zgjedhore. Po, ne kemi qenë dëshmitar, ja ku kemi fotografin, zonja Tabaku deri dje ishte pranë zotit Bashkë. Sot nuk është më të, është me Sali Berishën. Dhe çfarë ndodh nëse ikin sërish 3, 4, 5 deputet të tjerë? Po qoftë kthehen disa të tjerë ti? Okej, këtë nuk e di, pra ne është ky diskutimi atë. Atë diskutimi. Jo, është ky diskutimi se nëse del kjo hipoteza ime dhe zoti Bashë mbeten 5 deputet, majorancës nuk i duhet më zoti Bashë. Tani, rrim nuk është çështë i duhet si duhet më. Po nuk kanë ndonjë reformë. Ka si thjesht është. Dakor, po dakor. Pastaj për delfinët. Problemi është se delfinët është çështë tjetër, po. Në krahun tjetër nuk ka një subjekt politik. Dhe ky është thelbi i problemit. Nëse Partia Socialiste sot do kishte përballë Partinë Demokratike dhe një parti tjetër, Partia e Themeluar, Partia e Zotit Berisha, ku ta diun se çfarë? Po. Partia Socialiste do të mbante një qendrim, mbas edhe ne do të njohim këtë subjekt tjetër dhe të ulemi tryezë. Apo jo. Nuk kemi këto kushte. Problemi është që rithemelimi kërkon të drejtën ligjore të përfaqësimit të PD-s, ndërkohë që nuk e ka. Pra kërkon, sepse i gjithë problemi është obsesioni psikologjik i Zotit Berisha me siglën e PD-s, ne e dim shumë mirë. Një. E dyta, fakti që lëvizin 5, 6, 10 deputetë, se në fakt disa janë tërhequr prapë, pra ju e mbani më në shkuan 43 deputetë në parë, në mbledhjen e dytë kanë qenë 24. Po, zotin pra, Gjikmarka për shumë dhe kemi në Kanada, sot në zonë Nikola. Kanë firuar disa, sepse janë të paqartë dhe me sa di unë, një pjesë do të kthehen në Partinë Demokratike ose në grupin parlamentar të Partisë Demokratike. Por këtu ka një abuzim që bëhet se kur tani e thonin në cilësi tjetër, për shkak staturës që keni. Pra e thonin që do ketë deputet të tjerë që do ta braktisin në Partinë e Berishën, por nuk kanë shkuar, shikoj ti. Apo janë nga ata që nuk kanë shkuar? Kanë shkuar, shikoj. Nuk kanë qenë me ju, por nuk kanë shkuar as me krahun tjetër. Duhet kemi parasysh një gjë. Është një gjë të mbash qendrimin zyrtar, siç kanë mbajtur ata që janë përjashtuar,
sepse janë preshtuar për këtë arsye, kanë mbajtur qëndrime të qarta ligjore në KUVN dhe nuk e njohin ligjërisht PD-n, mbi se janë bërë pjesë e një partie tjetër megjithëse nuk është regjistruar në gjykat. Pra ata që janë antar kryesie, tek rithemelimi nuk e kuptoi për shembull, pse duhet të marrin vendime në emër PD-s? Janë një parti tjetër. Nuk është kjo parti. Pra kemi dy parti sot, një PD të regjistruar në gjykat, në një të paregjistruar askund. Tani, nuk mund të jesh antar i dy kryesive, se ky është problemi këtyre që thon bënde viktime, viktimizohen, na kanë preshtuar. Ti ke ikur vet. Nuk kemi më në kryesi këtu. Nuk kemi më në kryetar i kësaj partie. Nuk kemi sekretar i përgjithshëm. Për shkakun, unë e kuptoj. Flamur Noka, në çfarë cilësie takohet me Gazbardin? E një për sekretar përgjithshëm, por ndërkohë është vetë. Pra kjo është e gjitha qesharake. Këta, për mendimin tim, duhet bëjë një për kryetar grupi. Kryetar grupit kujt? E ka njohur gjithmonë. Të kujt? Partisë Demokratike. Të propozuar nga Luizin Basha, me që ishte sekretar i përgjithshëm i partisë. Jo, ka njohur zonin Bardhi. E, tash lutem. Ta kemi gjë Bardhi, nga ka dalë deputet. Edhe sa nga ka dalë. Po gjithmonë nga PD-ja kanë. Ah, prapë, ky është problemi. Tani problemi është tu që Berisha e ka thonë dhe gjithë tjerët e kanë thënë që ne e njohim Bardhin si kryetar. Po nuk njohim Basha. Po nuk e njohim si sekretar i përgjithshëm. Domethënë njohin këto që Sali Berisha, por kjo është gjithë çështja. Pra gjithë. Po këtu këtu është problemi që secili po prandaj nuk ke të kjo gjë. Secili bën shefin e tij, njëri bën sikur është kryetar, tjetri bën sikur është sekretar. Po në momentin që institucionet janë ky shtet, këtu ne jetojmë në shtet, nuk e thash kod, jo në xhungël. Këtu gjykata ka valencën kryesore për caktimin e marrëdhënieve midis palëve. Ne nuk jetojmë në një shoqëri natyrore. Kemi dalë me hujë dhe me shpatë, atëherë mund jam kreu tribus. Kjo nuk është tribus, është parti politike e suan gjykat. Nëse ata e fitojnë në gjykat me vendim të drejtën e përfaqësimit të Partisë Demokratike, le të shkojnë si Partia Demokratike në parlament. Unë i pa do i jap dorën. Nuk është kështu. Kullori, unë kam një pyetje. E diku që ndon kontradikta që unë shikoj edhe frok ndjes mund po mund ndryshë. Eh? Për shembull, unë kam bërë zotë Tali Beja, në fakt pasi ai pasi temi u fitua gjyqi nga krau që sot e kontrollon Partia Demokratike. Që pse nuk e merr Selin e Partisë Demokratike? Cila është arsyeja pse Partia Demokratike sot e cila ka ligjërisht një seli të rrëmbyrë, jeni dakord më, po nga i pame ligjore, është një seli e rrëmbyrë. Nga i pame ligjore. Pse nuk shkon dhe kërkon selin të cilën ja kanë marrë me dhunë? Se to, në këto moment është e marrë me dhunë. Së pari, ka filluar një komunikim, zyrtari joni, me institucionet përkatëse për selit në degjën, se problemi më i madh është ushtrimi i aktivitetit i Partisë Demokratike në gjitha degët e Shqipërisë. Ku është një tas situata apo? Jo, në disa. Në pjesën në pjesën të madhe nuk janë marrë selit nga arritja mendimi. Nuk janë dorëzuar pjesa më e madhe. Janë disa seli që janë marrë, janë dorëzuar vetë, nuk varet se ka qenë një situatë shumë kaotike. Por s'pari duhet të jemi të qartë një gjë. Edhe unë nuk jam dakord për momentin që të ushqejmë me prallat e shitjes të pushteti, Basha Rama, ju e kuptonë, duhet kuptojnë me gjë. Sali Berisha... Si, nëse ti kërkosh shpjën tante? Ja, një sekundë, dakor. Që se ju do një spektakl tjetë si tete janarit, jo, kur temi jo tjetë. Për ata që e kërkojnë me zistim. Spektaklin e tete janarit, një dashmë të vinë, një sekundë. Nuk e kërkoj asë njëri përveç se ata që u përplasën. Ata brënda dhe ata jashtë. Dakor pra. Ti jemi dakor të këpjesë? Dakor pra. Tani, këtu, nëse do të shkojmë sot, të kjo skenar, do rëkohet një 8 janar i dytë të ndodhi, sepse Sali Berisha e di shpinë e vetë. Sali Berisha dhe 20 janar e di dhe kryeministrin shpinë e vetë. Ndërkohë që po të ishtë të raguar i mënqurë, si përdo sa... Pak minuta më pak ta që nuk kemi shoshin natyrore. Kemi regula dhe ligje. Po shumë mirë. Këtë në faktu të da zhidhe shteti, jo na. Si të zhidhe shteti? Pa e kërku ti? Po ku e didi? Që zë kërkohet? Nuk e di, më të vëtë pysë, e kene kërkua për jo, kjo është pyta ime, që pasaj ta kuptojmë ku është përgjësia, është e ju apë kështeti. Pa tjetër që do kërkohet. Pa tjetër që do kërkohet. Dhe të shkojmë pyrë e sparë, se e lamë dhe frokën pa folur. Ajo që ka ndohë sot parlament, është vjurë shmëri e mos daljes nga labirinti ku ka hyrë pjesa me madhe opozitës. Pra, të gjitha të skena i kemi parë një herë, dy herë, tre herë, katër herë, pesë herë. Që se do me ndimin tim, dhe unë e kam thënë, e vetë një mënyrë që partijet më të tijet zyrtare, si shdoni, u të quani, ka vetëm një mënyrë të prodhoj politikë. Për efektet që ta sërë... Ne duhet të prodhoj politikë. Unë më vazhdoj të mendoj që Partia Demokratike është struktura që të rriton sot. Kaq. Këtu ka një problem. Kjo nuk është politikë. Kjo nuk prodhon politikë. Politikë do thotë që ti...